Banesa të 15 familjeve të lagjes një maj të Kuçovës janë përmbytur nga reshjet e dendurat të shiut dhe breshërit që ran pas ditën e së hënës. Dëmet në orëndi dhe elektroshtëpiake janë të mëdha. Shkak si pas banorve është blokimi kolektorve. Si e dhënë, është dalë nga dalë, pas andaj filloj breshëri. Filloj breshëri, pas andaj filloj që aty lartë të rruga, erdi komplet në bushë, këve andiktu, si fillim, pas e vazhdo beran dhe iku. Se mbaje do të me. Mua më përre të parë më ka në dhuru. Me këtë si që ra, mua më përre të parë. Kusë aji në të se pare, aji e ka ere tretë. Ja nivel ujtë. Në dhe i fërgoj kërë, ka në mërve, e gjithë në shtri barkat. Me televizora, me tera, që të thunë. Që të në ujtë, që të tuar do lapi mati robeve, është dëmtuar lavatricja, soba, divanët, ke kanapet divanët, edhe kariget. Kariget e mira më prishën, edhe frigoriferi. Ishë më ti për jashtë, ose kisha frikë brenda të rinjën. Do më ndimojnë, se ti qeveria di. Veç dëmeve në Banesa, në disa fshatra, u përmbytën tokat e mbjella me grur. Drejtori i zhvillimit rural në bashkinë e Kuçovës, Nazmi Sula, thotë se janë dëmtuar 10 hektar. Dëmi më i madh është bërë kultura e grurit. Në masën 100%, në një sipërfaqe, vetëm në fshatin Perondi, rreth 60 hektar. Dhe në fshatin ma gjatë, në një sipërfaqe, 50 hektar, në Goraj, 45 hektar. Kur fermerët prisnin që të makazinonin për një javë, sepse gruri është në fazën e korjes dhe të shirjes. Si dhe në kulturën ardhis, që dëmet pothuaj se janë të 100%. Kultura ardhis nuk ka ngelur me asnjë gjethen mbi bib.